Si e ke? Lulzim Luli. Si e pëlqen nusen? A mos ki këtu? Ka goca të mira. Ka, thoni? Po djem të mirë, ka? Djem po, në fshat po, në qytet s'e di. Tani do ma gjesh dhe mua një djalë të mirë. Ta gjej do të një bashkë. Ja gjejmë një tjetër këtu pa. Po, kështu s'tradhtoj, jo vetëm se vetëm me femra po, po jo se tradhtoj. S'rrihet me një atua? Do besh Ta kështu, ndron dik, dik. zhellën, a? Po ti ndese torin e me dore imagjino nusen. Fare po ja. I vlerësoj shumë jetë, që edhe kur lodhen, thon, janë të qeshën në fytyrë. Se ne po të unë lodha, s'mund ta paru. Po normale, jo është puna e vërtetshme. Video, lakra? Po. Qa më një prodhoj këta, qa më një? Da kam lopën. Po kështu për të jetuar, më për të të leka, qa E me është? blegtori. Ah, vetëm me blegtori, nuk Po. merreni me këto, po ti me të tjera. Jo, jo. Me bujqësi. Jo, nuk e nik dot ata fushën. Pse është e vështirë? Për mua po. I martuar je? Beqar. Pse beqar që ti djalë me së bukur aty? Po për momentin s'ka ardhur. Rreth. Po s'do. më. A e ke kërkuar? Po do jash apo. Si e pëlqen nusen? A mos ki këtu? Mos e shiko ata, më shiko mua. A se na edhe na si ti, mos e mërzit. Beqari kam edhe ata. Beqar ata. Ej, pasam shokut, s'kam vjet. Pra, edhe unë. Ja, ti s'do të mes. Dëgjoj, si e do? Mendoj që është e vështirë për të gjetur një vajzë të mirë sot. Te po që ka ardhur po. Pse nuk, pse, do të thënë, unë nuk jam dakord që thonë që me këtë kohë që ka ardhur nuk gjen vajza të mira. Ka djem që nuk janë përgjegjshëm. Për shembull, ka Po, dhe- djem që ti ke frikë të martosh se thua, oh, duhet të bëj familje, duhet të mbaj familje, duhet të punosh shumë fort. Kështu që nuk e kanë fajin gocat. Po sigura, pa unë nuk gjen goca të mira atë. Ka goca të mira. Ka, thoni? Po djem të mirë, ka? Djem po, në fshat po, në qytet s'e di. Po të gjë, po djem. Si e ke? Lulzim Luli. Luli. Po. Do më thuash të vërtetën. A pina ki këtu apo jo? A pin apo a pi? A pina. Pin. Po. Djem të ri? Po prin. Mos ndoshta kjo është arsyeja që mbeteni beqar? Edhe tipi mos më thuaj kohë tani që jo unë je kështu. Po të ndërsa pi shok mos pi unë? Mos pish. Po pse? Po se shoku le të ri beqar, ti shko martohu. Po më ta pyetje mua ti. Po të vë në siklet, a? Po thoja që Po nëse ti që... janë Lediona ti. A jo, ja. Eh? Po pse mos më njoha? Po se njoh fare, jo se s'më njoh, e the. Po, emri ku ma di ku s'më njoha? Po të kam pa Big Brother. E po e pra, nuk më njoha kur më bëj përballë po them. E ndryshe kur shikon në ekran, ndryshe kur shikon live. Tani do ma gjesh dhe mua një djalë të mirë. Ta gjej do të një bashkë. Ja gjejmë një tjetër këtu pa. A, marrëmi të dy ma. Po çfarë? Oh, jo, se unë jam shumë e vogël. Sa vjeç je? Po se u kthime? Pare unë nuk i. Sa vjeç je po? Unë. 35 kopë. E, jo, unë jam 37. E po s'ka. Mosha, fundi fare një numër është. Oj, mosha fundi fare një numër është. Më trego si e do vajzën se kam shumë aty që i kam beqare. Nuk të pyes kot, po nuk më kuptove pa ta shpjeguar. Si e do që të jetë vajza? Por e nuse çdo marrësh shtëpi çdo bësh punim. Si e do të jetë? Kjo është një njeri thjesht. I thjesht. E. Të punoj apo të rri në shtëpi? Po, s'do për turizëm atë. Të punoj. Bravo, se ka që thonë që jo më të rri në shtëpi të më mbaj fëmijët. Ja, po s'ma shtëpia vetëm. Bravo. E mi stresa jemi në Beratit. Ato i marrin laluca. Janë të mira të shtëpisë. Ndërsa e pata e mirë ishte. E mirë, po pse e la? Ashtu i erdhën rrethanat. Nuk donte. Ashtu i erdhën rrethanat. E le ti. Po e lash unë. E ti. Jo, kështu s'tradhtoj, jo vetëm se vetëm me femra po, po jo se e Jo, tradhtoj. po, vetëm me tema tjera po. Pse qeni mi stresa ju Beratit? Po kështu e kemi marrë çika tani. Po pse? Se di, unë kështu ka ngelur kjo. E po tani që do ta marrësh atë, duhet ta dish se ke pyetur babain tan, gjyshin tan. Ja, Pse pse ka qeni pyetur? mi stresa ma? Ja, ta Ja, shpjegon ai. O, dëgjoj. Luli duhet i gjej nusa. Si ka hyrë me ndje vje po. Unë, shiko, unë kam marrë, unë gjej. E di sa duhet unë? 1000 euro, po ta lë të qind. Se ça ta shesësh ti? Jo, nuk e shesëm, po do të gjej personin e dur. Nuk është shitje kjo, kjo është gjej personin e dur, ndërmjetësim, paguhet sot. Paguhet. Shërbimi, po. E të thuash pastaj Lediona, faleminderit për nuse që më ke gjetur. Po, po. Ka dashur gjithë mirë. Dhe mos tratova. Ë? Se po tratove, ke për të gjetur një kam. Po s'rreti më mirë kështu. S'rrihet me një thua? Do besi Ka kështu, ndro dik, dik. gjellën, a? Ka që i... Ej. Njëjta gjë do pa? Në një të gjë. Po provoj ta është vetëm një atë që Eh? sa mirë është. Ja, do të vetëm një velesh. Po mi po dajo është marrë që po një nuk ka, po do hare tjera. Po po hena unë pse do haja? Të bëre, ja, ja, ç'të bësh do të bëj. Po po. Bravo Luli, jepi, lit lakra, se ke për ta gjetur. Po po po, po se gjetë do gjejmë. Jo, se gjej, në momentin që të thuaj që e tratoj. Po normal, ti za, me një dorë, me një sriu. Po, më një sriu. Sa ti bëj? E kanë në vish. Si ti, po ti ndese torin e me dore e imagjino nusen. Me qa e ndes? Ja, më kështu, më tërhequr. Po e do me cilë. I kam çik kështu qep këto gjëra të forta. Gaj. Ej, O, sa të që me data. A më morëm sysh më djove. Më morëm sysh. E shikoj që s'kam për të putë. Oj, O, sa për Qo, më djall. O ti Lediona. Puna nuk është në dukje, është në praktik. E pash, mos fol me se vllafe ke. Vllafe ke, po pusho, mos më turpëro më. Shët. E më Lediona.